Kombet e bashkuara miratuan më 22 shtator të ashtë quajturin pakti për të ardhme, në që nënvizon sfidat e shumëta të shekullit dhe nevojnë emergjente për zgjidhjen e tyre përmes përpjekjeve të përbashkëta mes shteteve. Si kreu një prej dy vendeve iniciatore të paktit, kancelari gjerman Olaf Scholz tha se ky hap është gur themeli një fryme të re bashkëpunimi mes shteteve të botës. Pakti për të ardhmen mund të shërbejë si një busull për ne, një busull gjilpëre të cili drejton më shumë bashkëpunim dhe partneritet, në vend të më shumë konflikteve dhe fragmentimit. Sekretari përgjithshëm Antonio Guterres, i cili organizoi samitin për të ardhmen, e cilsoi atë si një mundësi që vjen një herë në një gjenerat për të rishkruar historinë njerëzore duke nxitur bashkëpunimin ndërkombëtar. Ky pakt adreson ndryshimet klimatike, të drejtat e njeriut, reformimin e Këshillit të Sigurimit, reformimin e institucioneve ndërkombëtare financiare dhe zhvillimin e inteligjencës artificiale. Një fjalë pati dhe kryeministri Edi Rama, i cili ceku sfidat me të cilat përballet bota dhe që burojnë kryesisht nga vatrat aktive të luftrave. Që bota ka ndryshuar dramatikisht, që shprej se Kombet e Bashkuara janë themeluar. Jemi buz një reziku të jashtëzakonshëm dhe askush nuk është i sigur. Sfidat tona janë të ndërlidhura thellësisht, në qoftë se nuk përbalemi me to, me një rend të rienergizuar, Shumpale është do të dështojmë të gjithë së bashku. Veprimi Shumpale është nuk është një zgjedhje, është nevojë urgjente. Shqipëria mbështet plotësisht paktin për të ardhmen dhe gjitha angazhimet e saj. Fjalët, qëllimira duhet transpohen në vepra e veprimet përbashkëta. Të vetmet vendet të cilat e kundërshtuan në minutën e fundit të paktin ishin Bielorusia, Koreja e Veriut, Irani, Nikaragua dhe Siria të udhëhequra nga Rusia. Udhëheqësit u zotuan të forcojnë sistemin multilateral për të mbajtur ritmin me një botë që po ndryshon dhe për të mbrojtur nevojat dhe interesat e brezave të tanishëm dhe të ardhshëm përballë krizave të vazhdueshme. Pakti përmban 56 veprime, përfshirë angazhimet për multilaterizëm, mbrojtjen e kartës OKB-s dhe ruajtjen e paqes. Pakti për të ardhmen u negociua në udhëheqjen e Gjermanisë dhe Namibisë.